Banka e Shqipëris kanë dërmarë ndërhyrje shumë energjike në kërkim të paksimit e eurove që qarkullojnë në treg me gjithse me rezultate modeste. Ajo ka publikuar rezultatet e ndërhyrjeve të drejta dhe ato që ka parashikuar në muajt e mbetur të vitit, për mes të cilave synohet të të rishen nga tregu të pakten rrëth 300 milion euro. Në raportin e ndërhyrjeve në tregu në brendshëm gjatë tre mujorit 2 të dytë të vitit 2023, mësohet se Banka e Shqipëris ka zhvilluar gjashtan kande për blerën e valutës. Pjesëmarrja e bankave ka qenë mjaft e lartë dhe shumat e blera në çdo ankand kanë qenë mbi 14 milionë euro në të gjitha ankandet me përjashtim të atit të muajit prill, ku u blen vetëm 9.1 milionë euro dhe mungoi oferta në raundin e dytë. Përfshirë ankandet e muajit korrik, shuma totale e blerë në 10 ankande gjatë vitit 2023 është 150.2 milionë euro, ndërkohë që deri në fund të vitit parashikohen edhe 6 ankandet të tjera. Ndërka që vendimi për rritin e kuotës së blerjes u vunë në zbatim që në nënkandin e gushtit, kur banga e Shqipëris dyfishoj në 18 milion e euro shumën e blerë nga 9 milion si pas planifikimeve e filestare. Ndërko që ka pasur edhe ndërhyre të tjera për të ullur volumin e eurove në tregun vendas. Banga e Shqipëris njofton se në filim të muajt qërëshorë, duke në nërej shpejtsin e rritjes së kursit e këmbimi deri në 4.6%, kundrejt 2 dhe 3 javëve më parë, si dhe mungesën e kërkesave të valutës edhe pas ankandit të bankës e Shqipërisë të datës 7 qeshorë, ajo ka vendosur të ndërhyrë në tregun valutor me objektiv shmangen e shregullimeve duke blerë 5 milion euro nga bankat e nivellit e dytë, nga nga tjetër gjatë tremurit e dytë të vidit 2023. Ministria e Financave ka maturuar marveshjen swap për 5.7 milijard lek pas maturimit për 8.94 milijard lek apo afrësisht 85 milion euro në tre mujorin e parë. Transakcioni swap është konvertimi një monede me një tjetër monedë në një moment të caktuar kohë me marveshje për ta rikonvertuar atë për së rinë në moneden originale në një kohë të caktuar në të ardhmen. Normate të dy shkëmbimeve vendosen para prakisht. Banga e Shqipriz bërë me dje se marveshja swap e radhës është maturuar në 18 shtator me vlerë 50 milion euro, nërko që dy të tjerat për këtë vit para në 20-orë dhe 17-nëndorë, me vlera për katsisht 20 milion euro dhe 25 milion euro. Gjatë tre mujorit të dy t'jam blerë dhe 4.27 milion euro nga programi IPA. Gjithsesi me gjithë shtimin e ndërhyrjeve, ajo që mund të thua dhe rritani me siguri, është se efektet e tyre kanë qenë modeste, duke parë që moneda e përbashkët e Evropiane vion të gjendet në presionat të forta në nëshmuese në raport me legun.